Cara, o professor Fábio tirando no Pinho Mafia Tour no parque. A fundo aqui ganhando um grupo psicológico. Patjetër që po, por kjo nuk duhet jetë një shkak që ne të vuajmë. Mendoj që është një presion psikologjik normal, ne nuk kemi asnjë presion nga jashtë, nga klubi, por patjetër që kemi me vetë veten duke mos arritur të fitojmë, duke mos arritur rezultatet që ne po kërkojmë. Po stërvitemi mirë, futbolistët mundohen të bëjnë maksimumin, por për gabime mendoj të vogla në gjithë të ndeshje nuk kemi arritur të marrim fitore. Në vitet e fundit fusha e Rakozhinës ka rezultuar fatësia se për Teutën, si e pra shikoni të tërë? Në fakt, unë personalisht nuk është se i besoj shumë këtyre gjërave, por patjetër që në qoftë se shumë e mirë presim, në këtë moment jemi patjetër që e mirë presim, por dim shumë mirë që luajmë nga skuadrat më të forta të Superligës, një skuadër që këtë vit ka vërtet një fytyrë ndryshe, me shumë lojtarë të mirë, me lojtarë me eksperiencë të kampionatit shqiptar, me disa lojtarë të huaj, por që e thash, ne nuk duhet të mendojmë gjë tjetër, duhet të mendojmë që të bëjmë maksimumin dhe sa më shpejt arrim fitoren e parë. Gnade vjen pas 3 ndeshjeve pa pasur gol, a beson se mund të shënojë në rrugë? Patjetër që besojmë që mund të shënojmë, besojmë që mund të fitojmë, por në futboll në fakt fitohet në ndeshje, jo në deklarata, por që personalisht jam i kënaqur nga skuadra se si stërvitet, jam i kënaqur që edhe ndonjë lojtar që ka qenë jashtë forme apo i dëmtuar, po na rikthehet dhe kjo na bën që të jemi sa më të plot, ta kemi grupin sa më të plot. Dhe shpresoj që të kemi edhe fatin me vetë. Çfarë duhet të bëjmë tej për ekipin në krahasim me ndeshjet e tjera për të marrë fitoren e parë? Unë mendoj që paktën në këto ndeshje ekipi duhet bëj atë që kur del para portës duhet jemi pak më cinik, duhet të shënojmë. Por me Kastriotin treguam që edhe pse shënuam nuk ditëm të silleshim si duhet në fush, nuk ditëm si të mbronim rezultatet dhe të shkonim të shënonim golin e dytë. Gjithmonë pa jequr meritat asnjëherë edhe kundërshtarëve, sepse ky kampionat është një kampionat që mund të fitosh me çdo skuadër dhe mund të mundësh çdo skuadër. Do të jeni të plotë nesër apo keni edhe shqetësime? Në fakt kemi edhe dy shqetësime që do i shikojmë sot gjatë stërvitjeve dhe pastaj do të vendosim, por në përgjithësi të paktën jemi më të plotë se ndeshjet e tjera. E rëndësishme është që nuk është rëndësishme kush shënon, por rëndësishme është që të shënojë ekipi dhe akoma më rëndësishme është kur goli të jetë me vlerën e 3 pikëve. Ne kemi nevojë që shpresojmë shumë që të shënojnë sulmuesit tanë që dhe të lirohen, sepse kjo për momentin gjithë ekipi ka qenë në një ngarkesë psikologjike paksa, sepse s'kemi pas rezultatet e duhura, edhe pse loja ka qenë, besoj që kemi zhvilluar lojrat mira, por në momentet veçanta mungesë për qëndrimi nga ka bërë që ne të ndëshkohemi. Kështu që nuk është rëndësishme shumë ku shënon, edhe që fëse dëshënoja unë shumë mirë, që fëse dëshënoja dhe imëroj, që rëndësishme është që të shënojët gollë dhe tjetë gollë me vlerë 3 pikëshi. Se të utë si pasu shumë parin do të fitohë në parë, që farë mëndë? Mendoj që, si që thash, është më shumë është gjëndja psikologjike, sepse fillimi sezonit në akoma s'kemi arritur të morim fitohën e parë dhe kjo ndikon shumë të morali e ekipit. Si që thash, kemi bërë maksimumin, kemi dhënë më të mirën tonë, kemi bërë lojrat mira, por s'kemi arritur të marim pikët maksimale. Rëndësishme është që në momentin e parë që do arrijet një fitore, besoj se ekipi do lirohet edhe do jetë më i lirshëm që të shprehet në fushën e lojës. Si e parashikon ndeshjen e Gnatit dhe sa shanse mendoni se kemi për të dalë me 3 pikë? Është që të jemi të sinqertë, në këtë kampionat nuk ka ndeshje të lehta dhe ndeshje të vështira, janë të gjitha të vështira. Duhet i bësh zmetin kundërshtarit, besoj se Gnatia ka një ekip të mirë
Këtë gjë e ka treguar edhe me investimet që ka bërë dhe me rezultatet që ka marrë në fushën e lojës, që i ka hapur probleme çdo ekipi. Kështu që për ne do jetë një ndeshje shumë e vështirë, por që ne duhet ta luftojmë maksimumin ton që të arrijmë dalim me pikët maksimale nga kjo ndeshje. Pozitive është që fusha e Ignatjes është në kushte optimale për zhvilluar një ndeshje futbolli dhe për të shprehur dhe për dhënë më të mirën që ti ke punuar gjatë javës. Faktin që ndodhi në fund të ditës, do të ndahet nga psikologjike në këtë moment. Po, është pak sa problem sepse normal që ndikon, por ne disa futbollistë jemi me eksperiencë në ekip, shpresoj të ndihmojmë dhe edhe ato djemtë të rinj që kemi që ta kalojmë këtë ngërç, edhe siç e thash, në momentin e parë që do arrihet të merret një fitore, besoj se do jemi më mirë në vazhdimësi dhe do jemi më të lirshëm për të shprehur. Të lutem më shikoni më gar në vendet e sipërma për të dy luftoni për një test këtë sezon. Teuta për momentin duhet marri maksimumin çdo ndeshje. Për ne betejë është ndeshja rallës, si i thonë. Edhe pasaj t'ia lëmë vazhdimësisht se çfarë do ndodhi, por ne s'duhet ta kemi kursisin mend që ne të luftojmë për mbjetë test, por duhet të luftojmë për sa më lart. Por që të arrim të kapim një vend optimal, duhet të i bëjmë maksimumin dhe të japim më të mirën tonë për të arritur këtë qëllim.